Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirë se vini në transmetimin e drejtë për drejtë takimit ndërmjet Prishtinës dhe Bashkimit. Bëhet fjalë për konkurrencën e femrave, Abnore për Çukun. Çull heq aksionin. Pikë të para për Bashkimin nga Prizreni. Pasi mi gabuar, përfiton aty Johnson, shkon në kundërsul, për Çukun nuk mendohet shumë. Me plot për Çukun. Arrin të kontrollon topin, shtyn topin para dhe pika e gjashta, apo pika e gjashtë vje për Bashkimin. Kjo është më mirë dhe më sakt. Jade Williams. Williams për Johnson. Williams për tre, e sakt. Përshinë e parë ekipit të Prishtinës, Johnson. Gjuatja për tre, jo për dy pikë është ajo. Për Çuku me Rolling. E arzakonshme është. Është e zekë, kemi nëse në gaboj nuk arrin dhe kemi pikë të reja për Prishtinën. Për Çuku. Për tre, është e sakt. Analisë, Sara Megbeki nga këndi. Pasi mi shkon për Godbold, cila insiston në depërtimin e saj dhe shënon. Johnson gatrohet më top, bëhet të ngujuar, pasimi është i mirë. E shënon Jade Williams. Johnson, topi shkon anash. Tentim për tre. Malvina Haziri shënon pozitimin e topit. Nga këndi për tre, e sakt. Tjetër gjuajtje, tjetër treshe. Dhe shënon Aziana Johnson. Johnson, buzvi sindore, të përtimi është mirë dhe shënon. Gabuar. Kundësull më është Johnson, Johnson dhe shënon. Cilë të pënjasht për Sara Megbeki për tre, shënon. Johnson. Me bukur dhe vizja, gjuajtja gjithashtu dhe pikët e reja. Muhadri. Për tre, gjuajtja është e sakt në moment të fundit. Pikët e reja për Prishtinën. E cila ka pasuar për Sara Megbeki. Dhe e shënon. Për Çuku, për Sara Megbeki. E sakt është Megbeki. Johnson, Johnson vetë deri në fund. Johnson shënon. Çuku. Gjuan për tre. Për Çuku. Ardhënore për Çuku. Johnson për të kundë përgjigjur. Megbeki nga këndi për tre. Edhe një tjetër, apo dyshe vetëm. Dhe është Jade Williams. 9-13 në këtë çerek të tretë, Sara Megbeki. Të shënuar edhe është kosh shënuesja më efikase tek Bashkimi. Ka kundër përgjigje. Sara Megbeki për një tjetër treshe. 9. Pikët e lehta nga Muhadri. Të pa kujdeshëm kësaj radhe janë gjatë dhe gjashtë në 7-12. 25 pik nga Sara Megbeki. 12 Benelli për Çukun, 11 dhe Godbolda 12.